sigurisht që edhe pasaportat e arta, pra marja në shtetësis për mes investimeve, edhe amnistia fiskale, nuk janë një shpike shqiptare, nuk janë asnjë gjë e re. I kemi parë në vendet e bashkimit evropian, si që janë aplikuar dhe vazhdojnë të aplikohen. Dhe ne sot jemi duke diskutuar me bashkimin evropian se kush do të ishte modeli më i mirë i aplikimit të amnistisë fiskale. Amnistia fiskale është një drejt kushtetuese për të gjithë qytetarët shqiptarë. Është një drejt kushtetuese që do të ndodhë ashtu siç ka ndodhur në të gjitha vendet e bashkimit evropian, siç ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë amnisti fiskale kohë mbas kohe. Raporti Progress raporti nuk ka thënë se nuk duhet bërë amnistia fiskale dhe nuk ka thënë që amnistia fiskale do të rrezikon të integrimin evropian të Shqipërisë. Progress raporti ka paralajmëruar që Shqipëria duhet të punojë ngushësisht me Europën, me Komisionin Evropian, për të parandaluar disa nga rreziqet që vijnë nga aplikimi amnistisë fiskale, të cilën ne jemi duke e bërë. Sipas modeleve më të mira europiane, ne sot jemi në një bashkëpunim të ngushtë teknik me Komisionin, me vendet të caktuara të Bashkimit Evropian, të cilat po na ndihmojnë që të kemi draftin më të mirë për amnistia fiskale do të bëhet.